100 vjet të shkuara në një atmosferë të turbullt në prag të luftës së parë botërore, fuqitë e mëdha krijuan shtetin e ri shqiptar, duke e shiruar një herë mirë nga sundimi osman e duke i hapur rrugën principatës sovrane. Ishte një kompromis i madh, një ndërmarrje e pamundur gjithashtu, por këtë fuqitë e mëdha ende nuk e dinin, e aq më pak shqiptarët. Ne një parë i vendimit përfundimtar të konferencës ambasadorve në Londër të 29 korikut të vitit 1913 për Shqipërinë e përcakton të atë si principat autonome, sovrane, të trashëgueshme, si pas rendit të paralindjes, nën garancin e 6 fuqive të mëdha. Princi do të zgjidhej nga të 6 fuqit të mëdha. Më 28 nëntor të vitit 1913, një vit mbas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, Austro-Hungaria dhe Italia deklaruan të zgjedhurin e tyre. Ai ishte Wilhelm Widi, gjerman i besimit protestant. Në radhë parë duhet marrim parasysh që princ Widi ishte pagëzimi i dytë ndërkombëtar mbi Shqipërinë pas pavarësisë. Sekretari i parë i përgjithshëm i Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit që Krezi e pagëzoi pavarësinë shqiptare si bija jo legjitime Austrisë që kishte për mami Italinë. Në të njëjtën mënyrë mund të pagëzojmë pak sot, mund të emërtojmë pak sot edhe princ Widin dhe momentin e tij kur hyri në Shqipëri. Në 30 orë të 1913, sekretari gjerman i punëve të jashtme Jakov njoftoi se kandidatura e Widit për fronin e Shqipërisë ishte mbështetur nga të gjitha fuqitë. Por Wilhelm Widi ishte vetëm një nga pretendentët. Në atë që nga shtypi i kohës me ironi u quajt si një tender ndërkombëtar, edhe për listën e gjatë me më shumë se 20 pretendent. Njerëz të besimeve dhe kompësive të ndryshme që ndajshin të gjithë në një pikë. Interesat e cilit shtet do të përfaqësonte monarku i ri, në një vend që qeveria e Vlorës së 1912-s nuk ishte mundur dot ta bashkonte. Vendi ishte shumë i përçarë, kishte fiset e veriut në përgjithësi, popullsitë e veriut të Shqipërisë, të cilat kishin feudet e tyre, do më thonë që i qeverisëshin me regullat lokalit e tyre, me traditat e tyre, dhe pjesa qëndrore dhe pjesa jugore e Shqipërisë. Më thonë, janë disa element të cilet mund të themi që bënin që Shqipëria në atë periudhë mos kishte një kohezion kombëtar të mirëfill, do më thonë për të egzistuar si një entitet i vetëm. Qeveria e përkohshme dhe vet Ismail Qemali ua kishin bërë të ditur fuqive të mëdha, se para pëlqenin një princ europian, duke theksuar kësisoj prirjen perëndimore të shtetit të ri. Në një vend me disa besime fetare si Shqipëria, ishte e vështirë të përcaktohej një monark i ri. Por mbeti lapidare fraza e deputetit britanik Aubrey Herbert, i cili duke theksuar rëndësinë për zgjedhjes së dikujt që të kishte cilësitë e duhura, i shkroi ministrit të jashtëm britanik Edward Grey se për të qenë princi i shqiptarëve ishte e nevojshme të zgjidhej një protestant trupmaf, sepse shqiptarët i respektonin njerëzit e gjatë. Nuk dihet se sa ndikuan këto fjalë të Herbert, por sovrani i ri 38 vjeçar i kishte të dyja këto cilësi. Ishte kandidatura e përzgjedhur nga Austro-Hungaria dhe Italia dhe që mori konsensusin nga fuqitë e mëdha. Mendoj se kishte 4 arsye. Arsyeja e parë lidhe me komsinë e princit. Princi ishte gjerman. Gjermania konsideroi një nga fuqitë e mëdha që nuk kishte interesa të drejtpërdrejta në Shqipëri. Arsyeja e dytë, pse pikërisht Widi, lidhej me lidhjet familjare me dinastinë holandeze dhe rumune që Widi kishte. Si Holanda dhe Rumania ishin dy shtete të rëndësishme për Shqipërinë. Mbretëri gjerman përzgjedheshin sepse ishin neutral. Por kjo përzgjedhje, paktën për rastin shqiptar, pati dy lloj patentash të konkorduar njëra me tjetrën, që ishte patenta e Romës dhe ajo e Austrisë. Kjo në të vërtet ishte një asiguracion, ishte një bindje që ai do të ishte i balancuar mes të gjitha fuqive. Widi faktikisht ishte më i promovuari, më i reklamuari nga të gjithë. Fal dhe një insistimi të jashtëzakonshëm të gjyqës së tij, e cila rastiste ishte dhe mbretëreshë e Rumanisë, dhe fal promovimit që pikërisht këto dy fuqi i bën atje. Arsyeja e tretë lidhet me besimin e princit. Princi ishte protestant
dhe mendohej që nuk do të favorizonte asnjë nga tre komunitetet fetare në Shqipëri. Pra do të ishte mbi to, do të ishte mbi palët. Ndërsa arsyeja e fundit në radh, por që nuk është pak më pak e rëndësishme, lidhet me disa veçori të karakterit të Prince Vidit. Veçori të cilat unë mendoj që sa ndikuan pozitivisht në përzjedhjen e tij, po aq ndikuan negativisht në jetëgjatësinë e principatës shqiptare. Pra kandidati i kompromisit ishte princi luterian gjerman Wilhelm von Witt, një figurë së cilës ju dha konsensus i gjerë nga fuqit e mëdha, duke menduar se secila prej tyre do ta kishte të lehtë ta komandonte. Ai ishte djali i tretë në familjen e Wilhelmit, princit të Vidit, dhe i Maris, princeshës së Holandës. I lindur në 26 mars të 1876, historiani britanik Joseph Swyer e përshkruan kapitenin e ushtrisë prusiane si një ushtarak shumë të aftë, një personalitet i joshës dhe me pamje hirënd. Viti ishte nipi i mbretëreshës Elizabeth të Rumanis, një shkrimtare i njohur në pseudonimin Carmen Silva, që e donte shumë të nipin, da edhe i kishte shtyrë të shoqin mbretin Karol, të bënte çmos për zgjedhjen e tij në krye të Shqipërisë. Madje për këtë qëllim, ajo shkroi një sër artikujsh retrospektiv për një adoleshencë dhe rini shëmbullore të dënipit, ku ajo jo vetëm lartësonte virtytet kalorësiake dhe ushtarake të Vidit, por edhe talentet artistike dhe muzikore të të shoqes Sofia. Ishte një mbret i cili në vazhdim në traditën e mbretërve gjermanë që ishin emëruar në Ballkan pikërisht me një urdhër nga lart, le të themi kështu, nga fuqitë e mëdha, Viti ishte në këtë vazhd i fundit. Ndiqte një traditë të konsoliduar sa në Greqi, sa në Rumani, pa aq edhe në Bullgari, të mbretërve gjerman. Por historianët bien në një medje kur pohojnë se shteti i ri shqiptar pati shumë më pak mbështetje se homologët e tij ballkanik. Vet Viti kishte një qëndrim të dyzuar për marrjen e fronit të Shqipërisë, të cilin sidoqoftë e pranoi më 6 shkurt të 1914 me një letër dërguar nga Potsdam i ambasadorëve britanik, francez e rus. Kur fuqitë më dha, me propozim të Austro-Hungarisë dhe Italisë, më zgjodhën sovran të Shqipërisë, unë bajta fillimisht qëndrim mos pranus. Nuk mund mos kisha parasysh vështirësitë e jashtëzakonshme që do të ngrieshin pirk para princit të ri të këtij vendi, që në shumë vështrime ndodhej ende në rrafshin mesjetar të zhvillimit kulturor. Sipas kajzerit gjerman, Vidi nuk kishte dy cilësi të rëndësishme për një shtet të ri dhe të rëmbyshëm sikurse i e konsideronte ai Shqipërinë asaj kohe. Ishte pa përvojë dhe ai ishte i pazoti. Në fakt, Vidi nuk ishte përvojë as në intriga dhe as në diplomaci. Çështjet e Ballkanit i njihte pak dhe besonte në vullnetin e mirë të fuqive të mëdha. Ndonë se kishte një vizion të jetë lartë për rolin e ti si kryetar shteti, as ishte dhe as u mundua të ishte një princ energjik dhe karizmatik. Ai ka qenë një figurë shumë rëndësishme që erdhi në Shqipëri e trazuar nga rrethanat e ndanjes së Shqipërisë nga luftat ballkanike, nga rrethanat e kompozimit shumë të ndërlikuar kulturor që trashëgimia otomane kishte lënë në Shqipëri. Ishte sigurisht një njeri i cili kishte rritjen e tij, edukimin e tij si ushtarak në të modelit prusian të asaj kohe, domethënë janë njerëz të disiplinuar, njerëz të fortë, siç ishte tradita në atë periudhë, domethënë nga familjet aristokratike. Ishte një njeri i cili nuk kishte njohje të mirëfill të botës shqiptare, madje siç rezultoi kishte një njohje shumë të pakët, domethënë edhe të Ballkanit, pa le më të botës shqiptare, e cila ka brenda kuadrit ballkanik ka specifikat e saj. Të gjitha këto domethënë vërtetohen edhe nga thëniet e Edith Durhamit, e cila e konsideronte zgjedhjen e Vidit si një zgjedhje të qëllimshme për të bërë nga ana e fuqive të mëdha, në mënyrë që të kishin një personazh të cilin mund ta komandonin ose mund ta telekomandonin sipas interesave të tyre. Fillimisht Vidi hezitoi ta pranonte fronin e Shqipërisë. Ai vuri disa kushte, të cilat kishin të bënin në radhë të parë me financat e shtetit shqiptar. Kërkoi garantimin e një huaje, e cila fillimisht u vendos të ishte 75 milion franga ari,
kushti i dytë që vuri Vidi kishte të bënte me përcaktimin e kufirit jugor të shtetit shqiptar, i cili ishte deri në 10 orë ishte i papërfunduar. Vetëm në 17 dhjetor, Komisioni Ndërkombëtar i Kufirit të Jugut në Firenze vendosi përfundimisht kufirin jugor të shtetit shqiptar. Kushti i tretë kishte të bënte me dëshirën e Vidit që kurora e Principatës Shqiptare t'i dorëzohej nga vetë shqiptarët. Nga caktimi i princit deri ditën e marrjes së kurorës kaluan plot 2 muaj. Zgjuarësisht Vidi nuk e mori fronin derisa situata e brendshme në Shqipëri të përmirësohej, por edhe për shkak të tensionit të marrëdhënies shqiptaro-greke, një tregues se ai nuk ishte aq i lehtë sa është pretenduar. U punua fort për përgatitjen e një liste në punë si civil, por edhe për të marrë garancitë e nevojshme nga Isat Pashtoptani, se do të pranonte plotësisht fullnetin e fuqive të mëdha. Ismail Kemali pranoi që të jepte dorëheqje, domethënë në një periudhë në muajin tetor, të vitit, gjithmonë të vitit 1913, por me një kusht që edhe Esat Pashtoptani, i cili ishte një nga figurat kryesore shqiptare të asaj periude, të jepte dorëheqjen e tij nga Senati i Shqipërisë së Mesme që kishte krijuar dhe ishte vetë shpallur edhe si president i këtij senati. Esat Pashtoptani e pranoi deri diku këtë kërkesë, por me një kusht që ky t'i jepte kurorën princ Vidit, duke dhënë kështu vetes mundësinë që të mund të vepronte më pas në Shqipëri për arritjen e ambicieve të tija personale. Në valën e etheve dhe përgatitjeve për të ardhur në Shqipëri, Vidi e kaloi muajin shkurt duke vizituar monarkët e Europës. Në gjithë të rendi anëkënd e Europës, i vetmi kontakt që Vidi pati me Shqipërinë, të cilën e kishte njohur vetëm përmes librave, që mëngjesi i 21 shkurtit, dita kur delegacioni shqiptar i ofroi kurorën në kështjellën ku banonte në Nojvit. Qyteza e Prusisë rename ishte zbukuruar për festë, me një ark triumfi të ngritur para kështjellës, aty ku dërgata shqiptare zbarkoi e veshur me kostum të zi dhe cilindër. Bëri shumë përshtypje dërgata shqiptare që vajtin në Nojvit për të ofruar kurorën, sepse këta prisin që do ishte imagjinata që një lloj tribuje të humbur atje, dhe ju shkoi një dërgatë veshur evropian, që ishin gjithë veshur evropian që këta, duke qenë nga Esati, që zinte të hidhte firmën, po ama po ta shohësh fotografi, ishte zotni burri veshur i krekosur. Ata ishin të gjithë të veshur me kostume dhe nuk kishte ndonjë gjë që t'i dallonte nga qytetarët e thjeshtë kontinental. Vetëm emrat e tyre tingëllonin si ekzotik. Dhe siç e kisha vënë duke me vend në një gazetë gjermane, të kujtonin një sapun të mirë njohur. Pamja e tyre duhet të ketë qenë një zhgënjim i madh për turmën, e cila priste një tuf kusarësh si komik operash. Delegacioni përbëhej nga 17 vet, personalitete të botës shqiptare mes të cilëve Dom Nikoll Kaçori, Lef Nosi, Shefqet Vërlaci, Prenk Bib Doda, Abdylypi, Asan Prishtina dhe Eqerem Bej Vlora, të cilët do t'i vinin kurorën e punuar nga argjendari i famshëm Doppler, princi të ri të shqiptarëve. Një kuror faktikisht jashtëzakonisht e burr, sepse ishte përbërë nga dy rrethë të artë dhe ku në maj qëndronte një yll. Pikrisht nuk ishte asnjë gjysmën, asnjë kryq për të shprehur edhe një farë mënyre asnjësinë e tij fetare. Kjo ishte përmbajtja e deklaratës së ofrimit të kurorës lexuar nga Esat Pasha dhe publikuar tek Përlindja e Shqipërisë. Madhëria juaj e ndritur, dërgata, kryetari së cilës un kam nderin të jem, ka ardhur duke u lutur të pranoni kurorën dhe fronin e Shqipërisë së lirë dhe të pavarur. Lutemi Zotin të plot fuqishëm ta ruaj dhe ta mbaj shkëlqesin tuaj të ndritur për mirëqenien e Shqipërisë. Shqiptarët pa përjashtim do t'jenë për herë subjektet tuaja besnik të madhërisë suaj dhe të gatshëm për t'u mbështetur në përpjekjet tuaja për të udhëhequr popullin shqiptar drejt një të ardhme e të lumtur dhe të lavdishme. Zoti e ruajt madhërinë e ti, mbretin e Shqipërisë. Parashikohet që ai të bëj ofertën për mbret ndaj Vidit, ndërka që Shqipëria është e njohur si principat dhe Vidi do të njëhet ndërkombëtari si princ i Shqipërisë. Pas fjalës së Esat Pashës, fjalën e mori princ Vidi. Shkëlqesi, zotërinjë, erdhët këtu si të dërguarit e të gjithë Shqipërisë që të më dhuroni fronin e atë dhe u tuaj, i cili pas shumë luftrashe, shumë vështirësish, e fitoi lirinë e vetë. Fuqitë e mëdha më shënuan mua si të parin e vendit tuaj, dhe jam i lumtur t'ju them që e pranoj fronin dhe që unë dhe princesha do të vinë pas jush në vendin tuaj, i cili do t'jetë atë dheu yniri. Kam besim dhe shpresoj se të gjithë shqiptarët do t'i gjej me zel dhe njerëz të besës
për të themeluar shtetin dhe për të siguruar zhvillimin dhe përparimin e tij. Ne do të arrim, shpresoj, që t'i prijmë shqiptarët në një jetë fitimtare dhe të lumtur. Rënoft Shqipnia. Një syri të vëmendshëm nuk ishte se si të mos i shpëtonte fakti se Dërgata kryesoi nga Esat Pashtoptani. Me manovrat e tij ai ja kishte dalë që edhe në këtë ceremoni të ishte figura kryesore që do t'i paraqitej princit për t'i vënë kurorën. Esat Pasha përpara se të shkonte në Nojvit, ku kryesoi, siç e dim, komisionin për t'i dorëzuar kurorën vitit, bëri disa vizita. Vizita më e rëndësishme që ai bëri ishte pikërisht në Vjenë. Në Vjenë Esat Pasha merr në shenjë simbolike, merr dhe titullin e Franz Josefit, që quhej, që ishte një dekorat ndër më të larta të perandorisë, por nuk do të mjoftonte kjo. Po atë ditë, ambasadori Avarne, që ishte një ndër ambasadorët prestigjioz që Italia kishte në botë, në mos më prestigjiozi që nga krijimi i shtetit italian dhe ishte pikërisht në Vjenë, i akordon atij Gjerdanin e kavalierit të mbretërisë. Akoma sot ky Gjerdan është shumë i vlefshëm, e ise ka ndryshuar konditat shtetërore, dhe sot Italia është republikë. Esat Pashtoptani i ofroi kurorën mbretërore, duke i ofruar paqen, por me kusht që ky të ishte pjesëtar i qeverisë së ardhshme që do të krijonte princ Vidi. Se si mundi të hynte aty si krimb në mirëbesimin e princit është mister. Por i arriti qëllimit dhe në një moment fatzi për princin e bindi të bëj kryeqytet Durrësin. Tani ai mbeti i tëri në duart e Esadit. Intervista ndoshta më e rëndësishme e Esat Pashtoptanit është intervista që ai bën në datën 11 shkurt përpara se të shkojë në Nojvid me Corriere della Sera. Në atë rast Esat Pashtoptani praktikisht me një mënyrë që ai e konsideronte lakonike, por dhe që nuk është ai shumë, ai shpreh një lloj mbështetje parimore ndaj Vidit, por në të njëjtën kohë vendos të pohojë që nëse Zoti Vid nuk do ta pranoj kurorën, apo në një moment të dytë do të heqë dorë nga ajo, atëherë ai ndihet në të drejtën e vet për të patur ai pretendimin për të bërë kryetari i Shqipërisë thot aty, por në një farë mënyre kjo do të shprehë iden pikërisht të monarkut. Por interesante ishte edhe deklarata tjetër që Esat Pasha kishte bërë në Rom para gazetarëve, vetëm pak ditë më parë kur pa u dridhur syri kishte shqiptuar. Vetëm ca pak nga tërestarë kishin arritur për një moment ta shtynin Europën të besonte se në Shqipëri ekzistojnë për një mend për çarin. Delegacioni që unë kryesoj është manifestimi i parë ndërgjegjes kolektive që populli shqiptar ka dëshmuar që nga koha e Skënderbeut. Por këto që janë veç deklarata, ishte dora e Esadit pas vendimit që Durrësi dhe jo Vlora apo Shkodra të bëhej kryeqyteti i ri i Shqipërisë. Kjo zgjedhje shkaktoi jo pak probleme, por mbi të gjitha acarimin e rivalitetit mes fraksioneve të ndryshme shqiptare. Esat Pasha i lëvizi të gjithë gurët për këtë vendim, duke e konsideruar Durrësin bastionin e vet dhe një zonë në influencën e plotë të tij. Durrësi konsideroi një hinterland me masa të gjera fshatarësh të pashkolluar, por edhe larg bërthamave që historikisht kishin luftuar për lirinë e Shqipërisë. Nga ana tjetër, Durrësi ishte një vend bregdetar, që në rast rreziku do të garantonte tërheqjen e monarkut nëpërmjet portit, çka do të ngjante jo shumë kohë më pas. Durrësi nuk ofronte asgjë, ishte një kënete pocaqisur, porti ishin ca trar të kalbur të ngulur në det, dhe anijet vinin deri në far vendi, atje shkonin me varka pastaj te kanijet, zbristin njerëz dhe mallrat e tjera tjera në varka dhe varkat vinin deri ke ajo ato ke porti dhe kaq ishte Durrësi. Dhe në këtë situatë këtij qyteti që vuante gjithë beharin, vuante 6 muaj në vit, vuante malarje të tmerrshme për shkak të kënetave, Vidiu erdhi me gjithë familjen dhe me gjithë shka të vetën, me logikën që po vinte në vendin ku të vdiste. Durrësi ishte një qytet i vogël bregdetar me 7000 banor, ku një pjesë e madhe ishin e vgjit. Shtëpitë e bardha që rrinin ngjeshur nën kodër dhe një sfond gri jeshil ishin gjërat e para që pam nga kryeqyteti. Disa muaj para se të vinte u përgatit e vetmja godinë që kishte Durrësi të madhe dhe që mund të ofronte një lloj komoditeti, që ishte konaku i guvernatorit osman të Durrësit, konaku i Mytes Arifit. Një godinë pak a shumë e madhe, me thënë drejtën, edhe për kushtet e Shqipërisë, ndoshta një nga godinat më të mëdha që ishte Shqipëria atëhershme. Natyrisht jemi kujdesur që ta shkatrojmë, ta zhdukim, mos lëmë asnjë shenjë
prej saj. Kjo godin, me financimet ndërkombëtare, u restaurua për të bërë gati për të qëndruar princi. Këto janë fotot e ralla që dëshmojnë përgatitjet për ardhjen e princit në Durrës dhe restaurimin e banesës që do të shndërrohej në pallatin e vitit. Banesa e çiftit princëror, mbase nuk e meritonte plotësisht këtë titull nderi. Konaku i Durrësit ishte godina e modernizuar e ishmytes Arifit të Durrësit, një ndërtes gurje ngritur mbi muret e vjetra rrethuese të kohës bizantine e turke, me një gjatësi ballore rreth 50 metra dhe me një obor prapasaj. Të 35 dhomat e të tre kateve dilnin në një korridor të gjerë katror. Megjithse mobilimi i brendshëm dhe pamja e jashtme qenë të thjeshta, për kushtet shqiptare, ato ishin sidoqoftë mjaft dinjitoze. Kopshti mbretëror ishte i vogël, shumë i bukur, plot me pemë, i cili arrinte deri në bregdet. Bajamet ishin në lulzim dhe parfumi i tyre delikat mbushte ajrin. Pallati ishte një shtëpi e fortë, e verdhë, me grila jeshile. Në katin e parë ishin dhomat e ndenjes, pastaj vinte një dhomë ngranje e madhe. Nga Berlini mborritën mobilet dhe orendit që i kishte nisur vetë Vidi, ndërsa nga Viena restauratorët. Pjesë e dërgesave ishin dhe 16 kuaj, si dhe 3 kostume të kuq gjuetie. Vidi do të zbriste në Durrës nëpërmjet Triestes. Fillimisht u mendua Trieste në atë kohë nuk ishte italiane si sot. Ishte porti më i madh austriak, austro-hungarez. U mendua që të vinte me një anije italiane, pikërisht për të balancuar. Nuk u bë kjo sepse sipas një traditë të vjetër në Trieste nuk duhet shkelte asnjë anije italiane, që nga viti 1866 që kishte qenë lufta e fundit italo-austriake. Atëherë zgjidhja u pa që Vidi do të nisej me një anije austriake, që ishte anija Taurus. Kur të dilte në det të hapur, kjo anije do të shoqërohej nga një anije italiane, që ishte anija Quarto, dhe ndërkaq më vonë me mizuratën, një tjetër anije italiane do të vinte gruaja Vidit dhe fëmijët e tij. Pra disa formula. Gati në kufin të qesharakes që do ta shoqëronin Vidin përgjatë gjithë periudhës së tij të shkurtër të mbretërisë. Pas pelegrinajit në selit më të mdha europiane, sovrani i ri me rrugën drejt Shqipëris. Të vetmet pamje filmike të vitit që njohim deri më sot, janë pikërisht këto që shfaqin princin në datën 5 mars të 1914-s, duke u nisur nga Trieste me anijen luftarake Taurus, shoqëruar nga një flotë madhështore. Për shkak të cektinës, Vidi zbriti nga anija dhe ju afrua tokës shqiptare dhe molit me drasa të kalbura me një varg. 100 metra deri në hyrjen e pallatit, sovrani i përshkoi në një pritje madhështore dhe sipas traditës shqiptare me breshëri armësh dhe 21 të shtëna topash. Imi ka përqenë një regjim as absolutist, as kushtetues. Vullneti im do të angazhohet drejt për drejt në organizimin e shtetit, ndërsa vendi do t'i ketë shpresit e interesave të ti, falve primtarisë se një senatit të zgjedhur, një piesë nga unë edhe piesa tjetër nga populli. Syria Bej Vlora, pinjoli i njohur i familjes së Vlorave, kushëri Ismail Qemalit dhe kunati Esat Pashës, të cilit i kishte marrë motrën për grua, duke qënë dëshmitar okular në kujtimet e ti përshkruan mjaft bukur zbritjen e Vidit në Durrës, pas dy ditë udhëtimi në det në orën 14 të pasdrekës së 7 marsit. Në mes atyre që grupe nga çdo krahin mbritëm për të pritur sovranin në Durrës, isha dhe unë. Sapo Tauros hodhi spirancën në limanin e Durrësit, Esat Pasha shkoi e u afrua jahtit. U hap fjala se veç ati, njëri tjetër në vapor nuk do të shkonte. Kush e kishte vendosur kështu? Kush e dha këtë të drejtë dhe detyrë valle Esat Pashës? Këtë as e mora vesh dhe as i pyeta ata që përgatitën në ceremoninë e pritjes. Në mes të krismave të mëdha të topave dhe brohoritjeve të nxehta, të ushtarëve të marinës dhe të popullit, princi zbriti në tokë. Bashkë me vitin atë 7 mars të 1914-s në Durrës kishte zbritur e shoqja princesha Sofia dhe dy fëmijët, princesha Marie Leonor 5 vjeç dhe princi Karl Viktor vetëm 1 vjeç, të cilët në valën e patriotizmit Viti i ripagëzoi, duke i quajtur Skënder dhe Donika. Ky veprim që demonstroi përkushtim të plotë ndaj shqiptarëve, qetësoi disi të pakënaqurit që e cilësonin çiftin princëror si të paafrueshëm. Sofia, një grua e dobët e zeshkane me të cilën Vidi ishte martuar në 1906-ën, qetëtet ambicioze, e zgjuar dhe e guximshme. Me talentin e saj muzikor ajo krijonte atë atmosferë europiane dhe aristokratike,
që në qytetin e vogël e të prapambetur me gjurmë të dukshme otomane mungonte. Sofia ishte natyrë shumë karizmatike, shumë energjike dhe shumë e vendosur nëse e krahasoj me të shoqin. Madje, sipas dokumentacionit arkivor austro-hungarez, ishte ajo që kishte ndikuar në bindjen e princit për ta marrë detyrën e lartë. Shpeshherë në pritjet që organizoheshin, princi nuk shkonte vetëm. Njerëzit nuk i priste vetëm. Në krah të tij ishte gjithmonë personi i dytë, shumë i rëndësishëm për të, dhe kjo ishte princesa Sofia. Një përvojë që për shqiptarët ishte e re. Shqiptarët jo gjithmonë, ose për mos me thënë përgjithsisht, nuk e kishin gratë në krahun e tyre. Ishin mësuar që gjithmonë burrat të ishin në skalonin e parë. Sikur shtë kishte ngjarë, festimet për mbrritjen e sovranit zgjatën një javë dhe përfunduan më 16 mars në katedralen ortodokse, në pranitë të arkipeshkëvit katolik të Shkodrës i Mzot Sereqit dhe abatit të mirëditorëve me një Te Deum solemn për nder të princit, i cili me këtë rast kishte veshur uniformën e kaltër të generalit shqiptar i shoqëruar nga princesha me një fustan ngjyrë vjollc. Hapi i parë që ndërmori viti ishte krijimi i qeverisë së re. Me të marrë fund tamtamet e festimeve në 14 mars mbërrin në Shqipëri Turan Pasha, 75-vjeçari të cilit vidi vetëm pas konsultimeve me fuqitë e mëdha, i beson postin e kryeministrit. Ishte i njeriu që kishte kaluar plot 44 vite në administratën e lartë turke dhe diplomaci, e për një dekadë kishte mbajtur detyrën e ambasadorit të portës së lartë në Shën Peterburg. Ai shkeli në atë dhe pas një gjysmë shekulli dhe e pranoi detyrën me një kusht të vetëm: të mos e humbiste pensionin që i takonte nga perandoria turke. Ishte një kompozim që deri diku nuk vare vetëm nga dëshira e princ Vidit. Ishte një kompozim që duhet të kënaqte të gjithë fuqitë e mëdha. Dhe unë mendoj që pat një farë ndarjeje. Pse them kështu? Se nëse Vidi ishte i zgjedhuri nga Austro-Hungaria dhe Italia, pra nga Trepalshi, në rastin e kryeministrit shqiptar, mendoj që u pyet më shumë krahu tjetër, u pyet më shumë Antanta. Turhan Pasha dallohet për familiarizimin e tij në të tëra ullësitë, me jetën shoqërore të perëndimit, me shkatësinë e mendimeve dhe me shkëlqimin e fjalës. Megjithatë, herë-herë nxehet, por qetësohet shpejt. Në jetën e tij politike 60 vjeçare, më shumë se të jepej pas ndjenjave personale, e kishte bërë zakon t'i rregullonte punën sipas kohës dhe rrethanave. Turhan Pasha është i dhënë shumë pas grave dhe ruhet nga diskutimet. Qeveria e Turhan Pashës e bëri betimin në 18 mars, një kabinet pa shumë popularitet, pasi me përjashtim të Esat Pashës dhe Aziz Vrionit, asnjë nga ministrat nuk kishte jetuar në Shqipëri. Por emërimi më i debatuar që ai Esat Pasha Toptanit, të cilin nacionalistët e quanin tradhtar për shkak të lëshimit të Shkodrës në duart e Malit të Zi në 1913. Vidi e konsideroi këtë emërim si një veprim që mund t'i vinte fre ambicieve të tij, por kjo veç se i dha dorë të lirë Esatit të shtrinte kontrollin mbi një xhungël në mes të Evropës, aty ku mbizotronin klanet dhe normat zakonore. Një element tjetër që është diskutuar gjatë, ose më tepër se sa është diskutuar në atë kohë, që ishte shumë e kuptueshme, diskutohet sot dhe nuk kuptohet sot pas gati 100 vjetësh, ka të bëjë me faktin që thuhet që Vidi ishte i butë dhe nuk bënte për shqiptarët, që donin një mbret energjik e tjerë këto historira. Mos harojmë që princ Vidi ishte një princ modern, ishte një monark modern, ishte koncepti i monarkut evropian të shekullit 20, i cili nuk ndërhyn në qeverisje. Është ajo batuta që thuhet sot për monarkët e Anglisë: monarku mbretëron, por nuk qeveris. Është një figurë uniteti i kombit, garancia e kombit e tjerë e tjerë, që rrinë jashtë sherrëve dhe debateve të politikës dhe garanton vimësinë e qeverisjes në momentet vështira. Këtë, me këtë koncept dhe me këtë logjik evropiane të shekullit 20, vinte Vidi në Shqipëri, në një vend që nga ana tjetër përkundrazi kërkonte dhe vazhdon të kërkoj pas 100 vjetësh dorën e fortë. Princi dallohi si njëri i kulturuar, me sjellje evropiane, me ndjenjë të lartë të nderit dhe detyrës, i ndershëm, tolerant, zemërgjër, por i butë dhe i pavendosur. Njerëzit që i qëndronin pranë, zemërgjërsinë
ja merrnin për butësi, ndërkohë që kujdesin ja merrnin për frikë. Ai ishte një person shumë i fuqishëm, një person shumë konservator, ai tentonte të grumbullonte rreth vetes pjesën më konservatore të shoqërisë shqiptare. Nëse e shef përbërjen e qeverisë së Turhan Pashës në fazën e parë, ka pasur dy rryma brenda. Rryma e parë ka qenë rryma e drejtuar nga Sat Pash Toptani, i cili ka qenë figura më e fortë, ministër i mbrojtjes dhe ministër i brendshëm. Ministër i brendshëm dhe ka përkrahur rrymën neo-hamidiane, pra Shqipëria të ishte një kujtesë e perandorisë osmane këtu në pjesën perëndimore të Ballkanit. Rryma dytë ka qenë rryma liberale. Rryma liberale e përbërë kryesisht nga ministrat e shquar nga toskëria shqiptare. Për kandidaturën e Turtullit si ministër i arsimit, u kërkua dhe mendimi i Venizelosit. Prandaj dua të them që nuk u pyet shumë vidi. Dhe përgjithsisht u ftuan njerëz që nuk e njihnin sa duhet realitetin shqiptar, kryesisht nga diaspora, njerëz që nuk e shkruanin gjuhën shqipe. Sigurisht kjo krijoi një pakënaqësi ndaj asaj pjese të elitës politike shqiptare që e njihte shumë mirë realitetin shqiptar. Pakënaqësi ishte edhe emërimi i Esat Pashtoptanit në një post goxhatë rëndësishëm me dy ministri jashtëmase të rëndësishme. Mund ta vendosin në kontekstin shumë pozitiv kryeministrin Turhan Pash Përmetin, po ashtu do të vendosin një kontekst shumë pozitiv doktor Mihail Turtullin. E mbi të gjitha, diplomatët perëndimor vlerësojnë doktor Adamites, ose ai që njihet në kontekstin shqiptar, doktor Alamulli, është personi më i ndritur që ka pasur Shqipërinë në këtë kohë. Turhan Pasha mbeti deri në fund një figurë edhe ai shumë e butë për finok, por shumë e butë për ambientin shqiptar. Kishte ikur që i vogël nga Shqipëria, nuk dinte as shqip, nuk dinte, kuptonte shqip, por nuk fliste shqip, fliste me shqiptar, fliste turqisht, me të huajt fliste frëngjisht, për të kuptuar kuptonte shqip, ishte një lëmsh i vërtet gjuhësh, siç ishte lëmsh i vërtet gjithë ambienti shqiptar i kohës. Në një vend me analfabetizëm masiv dhe prapambetje të thellë, ishte e pamundur që qeveria të krijojë me burime të brendshme, dhe kjo nuk u pa me sy të mirë. Por pakënaqësia kishte lidhje edhe me një aspekt tjetër, pasi në një vend ekstremisht të varfër dhe me një buxhet të marr hua, pagat e ministrave ishin të larta. Nga huaja e parë lëvruar prej 10 milion frangash, 5 milion ishin caktuar për punët publike, 3 milion për gjandarmërinë dhe 2 milion në dispozicion të vitit për qeverinë. Në një kabinet ku Esat Pasha mbizotronte në çdo vendim që merrej, ndihmësi i vitit Armstrong përshkruan ata që quheshin me emrin pompoz ministra. Disa herë ministrat nuk e fillonin punën e tyre ditore deri vonë mesditë dhe zakonisht uleshin së bashku në shtëpinë e Esatit deri pas mesnatë, duke folur dhe pirë kafe, të shoqëruar me cigare pa fund. Në fakt, ata nuk bënin ndonjë punë serioze dhe ishin të paaftë për të bërë ndonjë gjë. Në mes të antarëve të Këshillit të Ministrave, besimi dhe solidariteti i nevojshëm mungonte. Psikologjinë e vendit si dhe dëshirat e popullit, shumica e tyre nuk i njihnin ende. Ishin në padjeni të plot mbi konkurrencën e të mërshme dhe mbi lakmit politike që mbretëronin rreth e qarkë. Zyrat e ministrave shëmbëllenin me konakët e feudalve të vegjël. Nga ministrat nuk ishte vetë se dy vetë që dinin të lexonin dhe të shkruanin shqip. Bashkë me familjen, princi kishte sjellë me vete administratorin gjerman për shtëpinë von Trotan dhe këshilltarin italian kapitenin Castoldi, që e kishte shoqëruar delegacionin shqiptar në Neuwied, këshilltarin austriak baronin Buckerberg dhe sekretarin privat britanik Armstrong. Obori plotësohej nga shambelani Sami Bey Vrioni, adjutantët e qërem Beli Bohova dhe Selim Bey Vasa, dhe për rreth silleshin përfaqësuesit e Italisë dhe Austro-Hungarisë, baroni Alioti dhe von Loventhal. Baron Alioti ishte një levantin turbulues, ndërsa Loventhali ishte njëri i pacip që nuk ishte i zoti që ta kuptonte realitetin. Lajkat dhe hipokrizit e treguara kundrejt tyre ishin falsë dhe pa kuptim. Ata ndërhynin në çdo punë, donin të dinin çdo gjë, tregonin dëshirën për të bërë përgjithshi të vetmit arbitra të popullit dhe të shtetit shqiptar. Aq sa donin të mbanin në influencën e tyre dhe sovranin. Pjesë e personelit prej 30 personash të oborit ishin dy shoqëruesit e princeshës Sofi, dy mjek gjerman, shërbyeset e kuzhinës, lavanteris, madje dhe një egjiptian.
askush nuk mund të na akuzoj për mos pasjen e një shtëpije kozmopolite. Pavarësisht nga vështirësit gjusore dhe racore, obori ja qonte shumë mirë dhe ne ishim si një familje e madhe. Si regull, frëngjishtja dhe gjermanishtja ishin gjuhët më të folura, por edhe italishtja, turqishtja dhe shqipja kishin vendin e tyre. Më një prill, Komisioni Ndërkombëtar miratoi statutin e Shqipërisë si ligj kushtetues të shtetit të ri e që parashikonte edhe statusin juridik. Shqipëria krijohet principat kushtetuese sovrane dhe e trashëgueshme nën garancinë e gjashtë fuqive të mëdha. Froni i principatës shqiptare është i trashëgueshëm nga familja princit Wilhelm i Vidit. Vazhdimësia rregullohet sipas principit të të paralindurit në linjë mashkullore. Në vazhdim të këtyre dispozitave, monark do të ishte Wilhelm Vidi, me titullin zyrtar princi i Shqipërisë, Wilhelmi i parë, si dhe trashëgimtarët e tij. Titulli zyrtar i Vidit ishte mbreti Wilhelm i parë. Shqiptarët gjithmonë e thirrën mbret, ndërsa historia e fiksoi si princ Vidi. Megjithëse shqiptarët nuk bënin dallime shumë të qarta në titujt perëndimor, ata mbetën po aq të paqartë edhe në titullin e sovranit të tyre, duke i quajtur në dokumentet dhe shtypin e kohës, her princ e her mbret. Ishin interesante përpjekjet që bëri sovrani i ri për të vendosur marrëdhënie me të gjitha shtetet europiane, por jo vetëm. Një dokument i zbuluar nga gazetari Ilir Ekonomi në arkivat amerikane dëshmon për një letër që Vidi i dërgon presidentit amerikan Wilson, ku jo vetëm i shpreh miqësinë e shtetit të ri, por edhe angazhimin për të luajtur një rol të rëndësishëm në Ballkan. Letra është shkruar në frëngjisht dhe mban datën 8 maj 1914. Periudha e 6 mujore ka qenë periudha parë, tentativa parë për të europianizuar institucionet e shtetit shqiptar. Vetë projekt statuti ka qenë projekt statuti një mbretërie konstitucionaliste, fa në kupton një kryetar shtetit i cili emron dhe shkarkon kryeministrin, dhe gjithë funksionimi strukturës shtetërore dhe politike ka qenë ndërtuar mbi bazën e modeleve më përparimtare, le themi të kohës, në aspektin e sistemit qeverisës të monarkisë kushtetuese. Me mbërritjen e Vidit, Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit i kishte kaluar të gjitha kompetencat në dorë të sovranit të ri, por vijoi të qëndronte në cilësinë e këshilltarit. Sidoqoftë, Vidi ndërmori një sër hapash që nuk u pan me sy të mirë, që nga ato që u cilësuan si shpërdorime parash për gjykatën e apelit, kur në vend gjykatat ishin në gjendje të mirueshme, apo caktimi i inspektorëve shkollor, kur numri i shkollave ishte fare i vogël, e deri tek fakti që nuk ndërmori një udhtim në të gjithë Shqipërinë. Të vetmet vizita Viti i bëri në Tiranë, Vlorë dhe Kavaj. Kemi parasysh që kryeqyteti ishte Durrësi dhe bëri vizita në gjithë qytetet që mund të arrihej ose që kushtria administrimi. Dhe në vizitën në Tiranë i shoqëruar me princeshën Sofia dhe zbresin arrin në Tiranë karvani princëror, zbresin diku ku ka qenë xhamia e Karapicëve, aty ku pak a shumë sot është Muzeu Kombëtar. Princi zbret dhe del nga ana tjetër e makinës për të hapur derën princeshës. Një gest më se normal në çdo vend evropian prej qindra vjetësh dhe sot e gjithë ditën. Për tiranësit kjo ishte një zhburnim total i princit, se thanë ç'është ky burr që i hap derën Hankos. E humbi, si më thënë, në një farë mënyrë e humbi lojën me Tiranën vetëm për këtë gesti. Jeta e mbretërisë së re nis me imazhet e princit dhe familjes së tij që botohen në gazetat më të mëdha europiane. Pritje, kafe në mjediset të hapura, lojrat e nisi me oficerë dhe zonja elegante që sillen rrugëve të baltosura të Durrësit. Unë kam parë disa skena nëpër fotografitë e kohës që janë të vështira për të kuptuar dhe menduar të sot. Për shembull, ti shikon nëpër fotografi Vidin me princeshën Sofia, ose ndonjëherë vetë princeshën pa shoqëruar nga princi, me fëmijët që ishin njëri princesha Marie Leonor 3 vjeçë dhe princi Karl Viktor sapo kishte mbushur 1 vjeç në karrocë, të cilët vetëm me dy roje, me dy shqiptar vinë vërdall nëpër rrugët e Durrësit në mënyrën e sforcuar të saj për të kontaktuar me njerëzit, për ta parë, për ta prekur. Gjatë ditëve të para në Durrës, mbreti dhe mbretëresha ishin shumë të zënë me pritjen e delegacioneve nga të gjitha anët e vendit. Obori nuk kishte ndonjë traditë, ndaj ne shpikëm ceremonialin tonë. Shumica e delegacioneve përbëhej nga kryetar fisesh feudal ose kryepleq fshatrash dhe qytetesh. Malësorët që erdhen për të nderuar mbretin ishin një shprehje mrekullueshme e bukurisë burrore. Patkeqësisht, shumë nga këta patriotë nuk e kishin zakon të shpenzonin pasurinë e tyre për sapun,
dhe e kishin forcuar veten e tyre për këtë rast të favorshëm me një dorë hudhrash. Pallati ngjante me një oazë në shkretirën e egërsisë së përgjithshme. Në atë periudhë të vitit klima ishte e mrekullueshme, por ndërkaq realiteti i turbullt shqiptar zihente dhe muaji i mjaltit të vitit që jetë shkurtër. Vidi vjen në Shqipëri me një mision të caktuar. Atë të vendosje së rendit në radhë të parë për para mbretërimit. Sepse, në momentin e mbritjes e ti, ka një problem shumë të madhë. Dhe ky është i ashtë quajturi rebelim Vorio e Pirot ose Veri e Pirot në Shqipërinë e Jugut. Kjo prezence ushtrisë greke në Shqipëri, jo vetëm vinte në pikpyetje sovranitetin e shtetit shqiptar, por nga ana tjetër inkurajonte lëvizjen Vorio e Pirote, madje e nxiste atë të besonte që vendimet e fuqive të mëdha nuk ishin përfundimtare, edhe mund të prisheshin. Duke qenë se kjo lëvizje ishte shqetësimi kryesor për Vidin, i cili preferoi të ashtrinte autoritetin e tij në jug të vendit në rrugë diplomatike. Dekreti i tij i parë ka të bëjë pikërisht me emërimin e kolonelit holandez Thompson. Më 9 mars Thompson i emërohet komandanti i gjendarmërisë shqiptare dhe komisari i jashtëzakonshëm për Korçën dhe Gjirokastrën. Të nesërmen ai niset në Korfuz për bisedime me grekët. Përfaqësuesi grek Karapanos ishte i dirigjuar vetëm që të merrte, le të themi kështu, propozimet shqiptare. Pra kjo mungesë dialogu duket që në fillim. Dhe do të jenë italianët në mos duke shtyrë palën shqiptare që të refuzoj propozimet e Thompsonit, që do të minojnë që në fillim pozitën e kolonelit holandez. Më 23 mars qeveria shqiptare mblidhet për të diskutuar propozimet që Thompsoni u bëri grekve për përfaqësim krahinor proporcional për Shqipërinë e Jugut, duke pranuar autonominë e këtyre krahinave. Lëshimet rezultojnë jashtë kompetencave të tij dhe në shkelje të dekretit, ndaj kryeministrit Urham Pasha propozon shkarkimin e tij. Qeveria shqiptare mendonte që nuk ishte pse të diferencoheshin dy prefekturat e jugut, ato ishin shqiptare dhe duhet ishin pjesë integrale, njësoj si të gjitha krahinat e tjera të shtetit shqiptar, ndërkohë që pala greke mendonte të kundërtën, donte që këto dy krahina, meqense i konsideronte me popullsinë e shumicës greke, duhet të jepe autonomia. Ndërkohë situata në jug ishte jashtë kontrollit. Ja çfarë kujton Medi Frashëri, i cili ishte emëruar nga Vidi si delegati i Shqipërisë pranë Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Fati i Shqipërisë dukej më i zi atëherë kur kujtohej se arriti dita e lumturisë dhe lirisë. Unë ditë për ditë lajmëroi Komisionin e Kontrollit për ngjarjet tragjike të Korçës dhe Gjirokastrës, me lutje që të hiqnin vrejtë qeverive të tyre për të ndërhyrë për të bërë damashet e duhura në Afin për të ndaluar këto egërsira. Meqense bisedimet nuk dhanë rezultat, në muajin prill u kalua në veprime më të skajshme, Vidi shpalli mobilizimin e përgjithshëm në mbrojtje të territoreve të jugut, më duhet të them se dhe tërheqja e ushtrisë greke ndodhi sa për sy e faqe, pra Greqia nuk i përmbushi angazhimet për ta tërhequr ushtrin, ndërkohë që ushtria greke tërhiqej vendin e saj e zinte ushtria Vorio e Pirote, nën petkun e dezertimit oficerët dhe ushtarët grek boshatisën radhët e ushtrisë greke, ndërkohë që mbushën radhët e ushtrisë Vorio e Pirote, dhe në një situatë të tillë, shteti shqiptar e kishte shumë të vështirë të menaxhonte dhe të administronte situatën. Grekët gjendjen e mundshme të Shqipërisë e dinin më mirë se Turhan Pasha, sepse Shqipëria kishte 400 pryfrinj ortodoks, të cilët vullnetarisht ishin agjent lajmërues të mitropolitit Jakovit dhe me anë të këtij të ministrit grek Varatas. Kanë qenë rreth 14.000 banditë të marrë nga pjesa më negative e shoqërisë greqisë dhe të sjellur në Shqipërinë e Jugut për të krijuar atrazir dhe për të krijuar një kazus për ndërhyrje dhe për të aneksim të Shqipërisë së Jugut. Të gjitha këto bën që pushteti i Prinz Vidit gradualisht të reduktohej. Në Durrës, në Vlorë, në Shkodër operonte trupa ndërkombëtare. Në këto kushte situatën e merr në dorë Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit, i cili sërish ja del të gjejë një shteg kompromisi në bisedimet e zhvilluara në Korfuz në 17 maj dhe ku delegati shqiptar Medi Frashëri nënshkroi pas një rezervë. Italianët dhe austriakët ishin më të qartët nga të gjithë që bisedimet në Korfuz, bisedimet e protokollit Korfuzit, ishin në fakt bisedime jo mes shqiptarëve dhe elementit filogrek në jug të Shqipërisë, ku edhe mes tyre kishte shumë shqiptar, për këtë duhet jemi të qartë,
që nga kreu vet, kristalizografosi e deri tek të tjerët, por duhet thënë edhe që italian dhe austriak ishin të bindur që ky dialog ishte dialog i drejt për drejt me Athinën. Insistojnë deri në fund për të rreqen e trupave greke nga Shqipëria jugut. Sipas protokollit të Korfuzit, shteti shqiptar ndonse konfirmoi tërësinë territoriale ishte inferior, pasi nga ana tjetër legalizoi konceptin e popullsisë vorio-epirote, të cilën e veçonte nga pjesa tjetër e popullsisë shqiptare, duke i siguruar Greqisë të drejtën që të interesohej për të. Por kriza më e rëndë e qeverisë së vitit ndodhi më 19 maj. I nisur si një incident i vogël, si një revolt fshatarësh në Shqipërinë e Mesme. Brenda pak orësh situata do të precipitonte në një konflikt të ashpër. Pyramida e Shqipërisë së Mesme nuk është thënë asnjëherë ose është anashkaluar si fakt, lidhet me rebelë të zonës së Shijakut, zonës Kavajës, zonës së Rashbullit, gjithë ky pellgu harku që rrethon Durrësin, zona të cilat ishin vendosur shumë në periudhën 870-880 ishin vendosur shumë boshnjak. Ishte një lëvizje eksportuar nga jashtë, por që gjeti një teren nga një popullsi kryesisht në Shqipërinë e Mesme, fanatike, pse jo edhe me ndjenja pro-osmane, me një program politik anti-shqiptar, të skajshëm, kërkonte rishikimin apo eliminimin e pavarësisë Shqipërisë, rikthimin e Shqipërisë në Perandorinë Osmane. Kërkonte largimin e princëvitit dhe vendosjen e një princi Osman. Shkonte deri aty sa të kërkonte shkrimin e Shqipes me alfabet arab, duke vënë në pikpyetje gjithçka që ishte bërë deri më tani nga rilindasit shqiptar apo edhe të tjerat. Por kjo lidhet që ishte tehu të themi i rezistencës dhe i kryengritjes kundër vidit. Që Evropa nuk e kuptonte se thoshim a donit Shqipërinë pavarur, po ja u bëm, a donit një princ, po ja u sollëm, a donit Evropën, ja u sollëm, tani po e luftoni, nuk ju dilte e sapi. Lëvizja e Shqipërisë së Mesme shpërthen në një moment kulmor dhe që e një kushme me atë vorio-epirote, duke vënë shtetin shqiptar në një situatë alarmante. Shqipëria e Mesme nuk ju përgjigj masivisht thirrjes së vitit për mobilizim ushtarak drejt jugut. Për më tepër, në 17 maj, reparti i forcave qeveritare që marshonte drejt jugut u sulmua nga një grup fshatarësh të armatosur. Ky veprim shënoi fillimin e rebelimit, por edhe fundin e idilit mes princëvitit dhe Esat Pashës, i cili kishte devijuar furnizimet ushtarake me synimin e një komploti kundër monarkut. Esadi kishte dhënë fshe urazi kundër urdhra, gjë të cilën si ministri i luftës mund ta bënte lehtësisht. Nga drejtime të ndryshme na vinin paralajmërime për Esadin, i cili akuzohej për marrëveshje me grekët dhe bashkëfajsi në ngjarjet e Epirit. Gjatë natës së 18 maj, ai drejtoi nga shtëpia e tij luftimet mes njerëzve të tij dhe xhandarëve. Thompson ishte një ushtarak i vjetër tashmë në karrierë, një njeri që mund të konsiderohet njeri i nderit, por që kishte dyshimin që lojrat, kulisat në shpatullat vidit luheshin pikërisht në Durrës. Do të arrestoj disa përfaqësues italian pikërisht me këtë arsye. Sipas ti, italianët kishin kontaktin kryesor me rebelët e Shqipërisë mesme dhe ishin filli lidhës mes tyre dhe Esat Pashtoptanit. Por Esati nga ana tjetër është një figurë jashtëzakonshme e historisë së Shqipërisë, por ishte një njerëz që kuptonte mirë shqiptarët. Pra kuptonte që shqiptarët nuk kishin nevojë për tabiate evropiane, për maniera evropiane, por kishin nevojë për tabiatet e lindjes. Intrigën, dajakun, pabesin, e të tjera mënyra sjellje të këtij lloji. Me këto mënyra Esati dinte ishte maestro, nuk ja hidhte dot njerëj dhe arritte të rinte vazhdimisht mbi ujë. Momenti i arrestimit të Esat Pashtoptanit me datën 19 maj të vitit 1914 ka qenë i frymëzuar edhe nga e shoqja. Mendohet që kjo ka qenë një komplot i organizuar, një grup shteti i organizuar me ndikimin e mbretëreshës Sofie, për cilën dokumentacioni thotë që princëviti nuk ka pasur djeni. Në kohë dokumentet të tjera thonë që ai ka pasur djeni. Mbretëresha ka bashkëpunuar me gjandarmerinë holandeze, me austriaket, me
ekipin e gjandarve austriak në Durrës edhe kanë kryer arrestimin e një figure mjaft negative që po luante në gjitha anët. Ka një element jashtëzakonshëm në kujtimet e vidit për këtë moment, sepse thot që kur kontrolluam në kujtimet e veta shkruan Prinz Vidi që kur kontrolluam shpinë e Esatit nuk gjetëm dokumenta kompromentues, për arsyen e thjeshtë se Esat Pasha nuk dinte shkrimë këndim. Pra jo se ishte shumë i aftë si konspirator, po sepse thjesht nuk dinte shkrimë këndim. Mos harojmë që Esat Pashtoptani gjykohet për tradhti dhe madje përfundon në burg, i arrestuar pikërisht nga holandezët në një rrethim legjendar që i bëhet shtëpisë së tij dhe në një situatë në të cilën gruaja e tij del në balkon dhe me një flamur të bardhë dhe duke thënë kini më shirë ju lutem për burrin tim. Komplotin e Esatit ndaj Prinz Vidit e pranuan të gjithë, veç italianëve të cilët pas arrestimit e shpëtuan nga dënimi me vdekje dhe e morën në mbrojtje duke e nisur drejt barit. Italianët jo vetëm që nuk bën hetime për implikimin e tij në rebelimin e Shqipërisë së Mesme, por e trajtuan Esat Pashën me nderime. Ky zhvillim e rëndoi situatën, por edhe dëmtoi në mënyrë të pakthyeshme vitin, i cili u shfaqi dobët dhe i paaft në sytë e shqiptarëve. Gjyqi do të ishte justifikueshëm për ta dënuar Esatin me vdekje. Dhe kështu, e gjithë çështja do të kishte marrë fund. Vendimi i mbretit që as nuk e dënoi e as nuk e nxori të pafajshëm ministrin e tij më të fuqishëm, bëri një përshtypje jashtëzakonisht të keqe tek njerëzit e tij besnik, duke e lejuar veten t'ia hidhnin diplomatët italian. Për momentin ishin italianët që erdhën në ndihmë. Në rastin e Shkodrës i erdhën në ndihmë malazezët dhe serbët. I kanë ardhur shpesh herë në ndihmë edhe grekët, sepse për Esat Pashtoptanin mendoj se koncepti për shtetin ishte koncept mesjetar. Për të, shteti ishte shtëpia e tij, prona e tij. Në qoftë se Esati do ta kishte kuptuar çfarë do të thoshte në shekullin 20 komb, nacion, tradhti ndaj vendit, elemente shumë të vështira këto për të kuptuar në ambientin e kohës, ndoshta mund ishte bërë një ministër apo një kryeministër i mirë. Nuk i kuptoj dhe iku nga kjo botë pa i kuptuar këto dhe pa kuptuar pse shqiptarët e rinj që po lindnin dhe që i kishin këto koncepte pse u rrenin. Në momentin që Vidi vihet në dyshim për sa i përket rebelimit të Shqipërisë së Mesme, kemi disa manifestime, dy kryesoret janë në Vlorë dhe në Shkodër. Ato kthehen nga manifestime në mbrojtje ose në mbështetje të figurës së Vidit, kthehen në dy manifestime të mirë fillta anti-italiane. Dhe shtypi italian sigurisht nuk mund të linte pa e veçuar këtë gjë. Mjafton të përmendim një gjë, që në Shkodër në mbështetje të Vidit del popullsia katolike e qytetit. Pro Vidit kanë qenë në zona Malësisë Madhe, prisi saj dhe Gjululi. Kanë qenë Shkodra e marrë në tënësi, Mirdita. Kanë qenë forcat përparimtare nga Shqipëria Jugut, trupat kosovare të rekrutuara nga Isa Bulletini, i cili ka qenë personi që i ka qëndruar pranë Vidit. E kemi marrë, e kemi në besën tonë, edhe ne do ta mbajmë. Në këto kushte Turan Pasha riformaton kabinetin qeveritar, ku vendin e Esat Pashtoptanit e merr Aqif Pasha Elbasani, si dhe emërojnë ministrat e rinj Abdi Bej Toptani, Mitat Frashëri dhe Filip Noga. Pas arrestimit edhe pas të dërgimit në Itali të Esat Pashtoptanit, marrë veshjes së tij për të mos u rikthyer më në Shqipëri, qeveria shqiptare ka qenë më kompakte. Por në çfarë thanash mund bëhet fjalë për kompaktësi një kohë kur situata ndërkombëtare ishte mjaft e trazuar, konfliktet midis bloqeve politike ushtarake po shkonin gradualisht drejt një konfrontimi le të themi ushtarak, edhe konsensusi i arritur për Shqipërinë gradualisht do të shëmbynë nën këtë rrethana. Dy lëvizjet ajo vori e Pirotë dhe e Shqipërisë së Mesme nxorën në pabrishtësinë e shtetit shqiptar dhe pa aftësinë e tij për të menaxhuar situatën. Teksa në Shqipërinë e Mesme vlonte pa kënaqësia ndaj Vidit. Më 23 maj kryengrisit e Tiranës dhe bandat e Shijakut përparuan drejt Durrësit dhe princin në panik, tërnesërmen u detyrua ta lërë pallatin. Një manovër që sipas historianit Joseph Swire, një bashkohues i ngjarjeve, u shkaktua nga baroni Alioti. 24 maj ndiqte
natën e 23 majt, në të cilën rebelët praktikisht ishin gati në hyrje të qytetit dhe vetëm për disa manovra të gabuara ata nuk arrin dot të hynë. Dhe atëherë Alioti ishi vetmi që këshillon Vidit që të marri shpurën e tij të oborit së bashku me gruan e tij dhe të strehohet tek Ania Mizurata në Durrës. Faktikisht Vidi nuk e pranon këtë gjë, por kërkon që Mizurata të ketë mundësinë të strehohet pak në familjen e tij. Nuk ndodh as kështu për një insistim të princeshës Sofia dhe Alioti është ai që më shumë e ysht Vidin që të marri këtë vendim. Do të jetë dënimi përfundimtar i Vidit. Imazhi një mbreti që ri në obor të qytetit, pra në det përpara dhe nuk ka zguximin të zbresi nga ky det për të mbrojtur krye qytetin e tij, kjo ndoshta do ta shkatërronte dhe e shkatëroi faktikisht edhe prestigjin e tij. Në ditët pasuese, Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit zhvilloi bisedime me prisit e kryengritësve, por pa sukses. Pasi rebelët kërkonin të caktoi një princ Muhamedan, siç u kishte premtuar Esati, ose të ktheheshin sërish në nësundimin turk. Ditët e para të qershorit sollën dëshmi kuptim plotë në drejtim të hamendjeve të ushqyera për një kohë të gjatë. Se rendjet luheshin nga italianët. Dy ishin njerëzit kyç të rebelimit të Shqipërisë së Mesme: Muzaq Azim Efendiu, një hoç fanatik, dhe Haxhi Qamili ose Haxhi Baba, një fshatar i pashkolluar nga fshatrat e Kavajës, që e kishte shpallur veten shpëtimtar të popullit, i cili u përdor më vonë edhe si simbol i lëvizjes nga historiografia komuniste. Pasojat e rebelimit në Shqipërinë e Mesme ishin të rënda për Shqipërinë dhe të ardhmen e saj politike. Ju dha lëndë parë propagandës, tezat për paaftësinë politike të shqiptarëve. Dolën sërish në dritë skenarët për coptimin e territoreve shqiptare. Dokumentet e huaja, veçanërisht ato austro-hungareze, bëjnë me dije që krahas xhontuzhve që ishin organizatorët kryesor të rebelimit, kemi edhe bashkëpunimin e grekëve dhe serbëve. Pra një lëvizje me karakter thellësisht antikomtar. Nga turbullimet e brendshme të Shqipërisë, qeveria e Zografit në Epir shkeli rampushimin dhe kështu në Korçë, Gjirokastër filloi lufta përsëri. Kështu mbar Shqipëria ndodhi në luftë të brendshme vllazërore. Dhe gjithë shtypi i botës thoshte se as princ Vidi, as independenca shqiptare nuk mund të mbahej në këmbë. Fati i Shqipërisë ishte ndarë prej kulturës europiane gati 5 shekurresht, e deshi që atëherë kur kujtuat se Shqipëria mbriti në bregun e shpëtimit nga ignoranca, nga fanatizmi, nga propagandat e huaja, ra në rrëbeshjen e luftrave vllazërore për prishjen e pavarësisë së vet. Nga ana tjetër, historianët janë të njëmendje e kurpohojnë se kërcënimi më i madh i Shqipërisë nuk vinte nga vendet fqinje, por nga fuqitë e mëdha, të cilat ishin në një rivalitet të përhershëm, që herë ngrinte krye e herë luaj në rrogoz. Rebelimi i Shqipërinë e Mesme është një shkak i dytë më madhor se sa problemet që ishin në jug të Shqipërisë, që nxjerrin fillin e vërtet të asaj mosdakordësie që ekzistonte mes italianëve dhe austriakëve. Pro princ Vidit kanë operuar vendosmërisht Austria, e cila ka qenë kërjuesja e shtetit shqiptar dhe mbrojtësja më rëndësishme në planin ndërkombëtar të Shqipërisë. Ka qenë gjandarmeria holandeze e drejtuar nga gjenerali De Vere dhe koloneli Thompson, mjaft i lavdishëm në qendrimin pro Shqipërisë, një qendrim të dyzuar, por pro princ Vidit ka mbajtur edhe mbretëria bashkuara Britanisë së Madhe. Gjermania ka qenë indiferente, përndryshe pushteti princ Vidit është minuar sistematikisht nga mbretëria e Italisë. Edhe agenti i saj në Durrës, baroni Alioti. Prestigji i Vidit mbeti kësisoj në dorë të fuqive të mëdha, të cilat nuk i ofruan ndihmë ushtarake, madje as ndihmën e premtuar monetare. Në një situatë jashmase alarmante, ku gjithë Shqipëria jugut po digjej masakrat, zinin vend, emigrimi i popullsisë ishte bërë masiv, Vidi kërkoi ndihmën e fuqive të mëdha. Por për fatin e keq, apeli i Vidit ra në vesh të shurdhër. Në agimin e 15 qershorit rebelët sulmuan përsëri, ajsa u njoftua për një rënje të Durrësit. Gjatë luftimeve Vidi u rreshtua në vijën e parë të zjarrit. Në radhët e kryengritësve u shënuan mbi 200 viktima.
40 oficer dhe ushtar nga pala tjetër, mes tyre edhe koloneli holandez Thompson, i cili Majkalit u jep të zemër ushtarve shqiptar. Lajmi për vrasjen e Thompsonit u përhap aty për aty, dhe u duk sikur situata mori rrokullimin. Ceremonia e varrimit të Thompsonit u zhvillua në datën 18 qershor, në kulmin e mësimit të rebelve, por kryengritja e tyre dështoi përfundimisht vetëm në datën 29, një ditë pas vrasjes në Sarajev të arqidukës Franz Ferdinand. Në fillim të korrikut, siç e dim, situata në Shqipëri është më së komplikuar, por më e komplikuar se sa në Shqipëri është situata në të gjithë pjesën evropiane të kontinentit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që jemi në prag të luftës parbotërore. Sapo ka ndodhur atentati i Sarajevës, palët kanë larguar tërësisht vëmendjen e tyre nga Shqipëria dhe Shqipëria vet është kthyer simbolikisht në provën e fundit dhe eventualisht në dështimin e asaj periudhe të artë të diplomacisë kontinentale që nisi që në vitin 1815 me Kongresin e Vienës. Gjithë muaj korrik do të jetë një vajtje ardhje e dëshpëruar e Turan Pashës në disa obore mbretërore të Europës. Më 13 gusht, qeverisë shqiptare nuk e kishte mbetur më asnjë lek. Të gjithë e nxistin mbretin të largohej sa kishte akoma kohë, por ai nuk dëgjonte askënd. Ai nuk e kuptonte se kishte dalë jashtë loje, dhe se njerëzit e tij do t'i ktheheshin kundër sapo t'i mbaronin parat. Fillimisht ra Berati dhe në një shtator përfundimisht ra edhe Vlora dhe Vidi dhe qeveria shqiptare u përqendruan vetëm në Durrës. Kokforcia e princit për të rezistuar kishte shkaktuar bezdinë kundërshtarëve, i izoluar dhe pa mbështetje, ndërkohë që fëmijët i kishte nisur drejt Gjermanisë që në 22 gusht. Vidi u katandis të largohet vetëm pas goditjes së Durrësit me artileri të rënd, duke bërë edhe deklaratën e mëposhtme. Në këto rrethana, për të mos e lënë të pambaruar punën së cilës unë kisha vendosur t'i kushtoja gjithë forcën dhe jetën time, është më e dobishme që për një kohë të shkoj në perëndim. Por unë dua që ju të dini se duke qenë larg, ashtu si edhe midis jush, unë nuk kam mendim tjetër përveç se që të punoj për përparimin e vendlindjes suaj fisnike. Shpërthimi i luftës parë botërore zyrtarisht i dha dhe goditjen përfundimtare principatës shqiptare dhe në 3 shtator Vidi u detyrua të largohej. Nuk mori gati asgjë me vete. Me logjikën që gjithçka mbeti në pallate ngrirë, pallati u dyllos, u mbyll dhe ju lanë në dorë Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit. Për fat keq disa ditë pas largimit të Vidit, në Durrës u pushtua nga kryengrit rebelit e Shqipërisë Mesme, pallati u plaçkit, u vodh çdo gjë dhe në 26-27, pallati 926-927, pallati kishte mbetur vetëm gërmadh dhe u prish, u rrafshua totalisht për shkak të hapjes rrugës tregtare, aksit kryesor të Durrësit që është edhe sot dhe nuk na u zhduk çdo shenjë që kishte mbetur. Unë mendoj që në kuadrin e këtyre shkretimeve që është bërë çdo trashëgimi të lanë mrapa nga Vidi, do duhet të jenë zhdukur edhe dokumentacionet. Me largimin e Vidit, pushteti mbeti në rrethana të jashtëzakonshme në duart e Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Fillimisht princi qëndroi në Lugano të Zvicrës dhe vetëm pas disa javësh mundi të kthehej në Gjermani. Të gjitha anijet nga Durrësi praktikisht kanë ikur, kanë mbetur vetëm anijet italiane, këto do të marrin dhe personelin diplomatik që kanë mbetur. Në fund fare me hyrjen e trupave rebele kryengritëse të Shqipërisë së Mesme në Durrës, ato ftojnë që të largohen edhe njëkohësisht përfaqësitë e KNK-s dhe ironikisht KNK-ja nuk arrin as të firmos raportin 6 mujor. Është thënë gjithmonë që princ Vidi nuk ngjiti në Shqipëri, është më së vërtetë kjo. Është thënë nga bashkohësit, është thënë nga historian kohë pas kohë dhe deri në ditët e sotme dhe kjo është më së vërtetë. Por kjo ndodhi për një arsye, kryesisht për një arsye shumë të thjeshtë.
ishin dy botë, ai vinte nga një botë tjetër dhe vinte në një botë komplet tjetër. Këtu pra ishin dy botë, të cilat nuk e njihnin njëra tjetrën, të cilat ishin gati aliene për njëra tjetrën, flisnin në gjuhë të ndryshme, po jo thjesht në gjuhë të ndryshme, njërin gjermanisht, tjetrin shqip, por në gjuhë mentale, në mentalitet, në formim. Ai arriti të bënte më të mirë në mundshme në rrethanat e kësaj Shqipërie shumë të prapambetur, në rrethanat e konflikteve midis dy bloqeve politike ushtarake, midis Antantës dhe blokut qendror, por më së shumti në rrethana të konflikteve midis dy fuqive të interesuara të Adriatikut, respektivisht perandorisë austro-hungareze dhe mbretërisë së Italisë, të cilat ndonë se bënin pjesë në blokun qendror, në fakt ishin në një konflikt të vazhdueshëm për sa i përket Shqipërisë dhe Adriatikut lindor. Faktori kryesor i cili ndikoi më së tepërmi në rënien e shpejtë dhe largimin e Prinzvidit nga Shqipëria ishte kontradikta e madhe që u shfaq më një herë, domethënë mbasardhjes së Prinzvidit mes Italisë dhe Austrisë. Dy shtetet, të cilat ndihmuan më së shumti për interesat e tyre, domethënë për krijimin e shtetit të ri shqiptar. Është një fakt i njohur nga. Nëse fuqitë e mëdha do të kishin dërguar një njeri vërtet fuqishëm, edhe ta kishin mbështetur atë me gjithë zemër, gjërat do të kishin qenë ndryshe dhe kombi shqiptar do të kishte shpëtuar nga uria e fqinjve të tij. Kam frikë se fuqitë e mëdha asnjëherë nuk e dëshiruan suksesin e mbretërisë. Dhe kam përshtypje se disa prej tyre ishin armiqësore që në fillim, megjithse nuk e shprehen këtë. Ai ka ardhur në Shqipëri si zgjidhje kompromisit dhe është munduar që të mbledh konsensuset e forcave, le të themi, shumë diverse politike të brëndshme në vendin tonë, dhe për mendimin tim aja ka arritur, por në qose nuk e ka arritur që të ketë rezultat, kjo nuk lidhet me sjedhjen e ti të papërshtatshme, lidhet parë se gjithash me rrethanat e këti vendi mjaft të ndëlikuar dhe sot, por imaginoni ju në agimin e shekullit të 20 se si ishin rrethanat. U desh të kalonin jo shumë muaj, në disa raste disa vjet, por në shumë raste tjera dhe vetëm pak muaj nga ikja e princit që shqiptarët fillonin të kuptonin se sa kishin humbur, jo thjesht duke humbur një princ, se s'është princi nuk ishte personi, është ajo që përfaqëson, por se sa kishin humbur me këtë element të perëndimit që kishte ardhur në vendin e tyre dhe që ishte të rrequr prapë. Ai ka jetuar me shpresën që do kthehej, sepse shqiptarët e donin, opinioni publik kishte ndryshuar edhe për rrethanat e Shqipëria kërkonte stabilitet. Ajo periudhë 6 muajore i kishte dhënë për herë të parë një popull i cili ishte rritur në periferi të perandorisë osmane pa një titullar. Mas Skanderbegut nuk kanë pasur një titullar, nuk kanë pasur një mbret vetin. Ike e vidit të paktën në atë reklam ndërkombëtare që u bë, ishte një ike e përkohshme. Është një ike që don të tregoj që është një ike me nder. Që do thot kjo? Vidi ikën si ushtarak, për para se tjetë monarki Shqipëris, a i është pjestar i forcëve të armatosura Gjermane. Gjermania është në luft, në dy fronte madhe, ndaj vidi detyrimin që ai ka kundrejt adheut të tia të lindjes. Ai ka marrë pjesë në luftën e parë botërore, ka punu në shtabin Gjerman në Poloni si komandant i një reparti që ka majtë flamurin e Principatës e Shqipëris gjatë gjithë periudhës luftës. Kjo ka qenë një arsye që fuqitë e mëdha të Antantës, fituese në luftën e parë botërore, këtë pjesëmarrje e kanë përdorur si një pretekst për të mos lejuar kthimin e Prinzvidit në rrethanat e përfundimit të luftës së parë botërore sërish në Shqipëri si mbret i shqiptarëve. Normalisht ky ka qenë vetëm një pretekst. Nuk do të jetë ndonjë ushtarak i dalluar, profili i tij në mendimin tim, profili i tij mediokër do të konfirmohet edhe për gjatë luftës, por ajo që ka ndodhë më vonë është që vidit do të takohet me disa personalitete. Në vitet 20 a i do të lërë një intervist të famshëm me historianin britanik Joseph Swire, ku do të theksoj, për te i faktit që a i nuk ka abdikuar asjerë, do të theksoj dhe ide një komplotin ndërkombëtar që është bërë në kratë të ti. Pavarësisht se vidi u largua, vidi nuk abdikoi nga froni, që do të thotë të gjitha atributet
që ai kishte i mbarti me vete me emigrimin. Është për tu habitur se në dokumentacionin që un kam pasur në dispozicion i takon vitit 1922, më rezulton që opinioni shqiptarëve, jo vetëm e atyre që përkrahën në vitin 1914 Prinzvitin, por dhe atyre që e kundërshtuan, kështu të paktën thonë dokumentacioni, ka qenë pro kthimit të Prinzvitit në Shqipëri. Inteligjenca në përgjithësi, inteligjenca dhe o pak inteligjenci si mund të quhet kohës, ata pak shqiptarë që kishin një lloj kontakti me Evropën, përgjithësisht mbetën besnik deri në fund, sipas nivelit të tyre, sipas mundësive, i mbetën deri në fund besnik princit, gjithmonë princit jo si person, por si institucion dhe çfarë përfaqësonte. Kur erdhi puna, vetëm pak muaj pas ikjes vidit, që dalga serbe të binte mbi Shqipërinë, i thirën mendjes, por ishte vonë. Fakti që nuk u kthy Prinzviti dhe nuk u mor edhe një herë, ishte lidhur me gjithë problemin shqiptar, mbeti i pasgjillur, u vendosën në diskutim dhe për 3 vite ju e dini që ky status ka qenë në pikpyetje të madhe derisa me datën 9 nëntor të vitit 1921 është zgjidhur. Manovra e presidentit asaj kohe të Republikës Ahmet Zogu për të kaluar vendin nga një regjencë monarkike, pra në mungesë të një monarku në një republikë, ishte faktikisht një çelës juridik për të ndryshuar këtë pagëzim që ishte bërë Vidit. Në këtë mënyrë, Vidi, qoftë edhe si gjerman, në një republikë gjermane tashmë, që është Republika e Vajmarit, do të dali plotësisht jashtë lojë. Eksperimenti i sponsorizuar nga fuqitë e mëdha kishte dështuar dhe aventura shqiptare e princit që mbyllur palavdi. Shqipëria është dështimi i fundit i një koncerti europian që zgjat për një shekull, që ka patur shumë dështime të vogla, disa luftra mes fuqive. Kjo ishte shenja e fundit që fuqitë e mëdha, më saktë tregojnë pavësinë e tyre për të mbajtur edhe këtë mini fuqi baruti, që ishte një fuqi akoma më të madhe baruti, që ishte krejt Ballkani. Viti vdish në 17 prill të 1945 në Rumani dhe u varros pra një kishe protestante. Ai nuk i kuptoi deri në fund kompromiset territoriale të fuqive të mëdha, por as i pranoi akrobacitë e tyre që cunguan territori shqiptar me një shartim të pazakont. Intrigat e fuqive të mëdha dhe lufta për influencë do të prodhonin veç konflikte në Ballkan. Me sa duket, ky ishte leksioni i madh dhe i vetëm që Viti mundi të merrte në 6 muajt e mbretërimit shqiptar. Si shkroi Edit Durham, shteti shqiptar ishte gati t'u hidhej ujqërve për të shpëtuar mëkonjësit e tij.